ko, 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 ko. Po çka kjo i kaleme kështu? Sheqer që gjeta në i më. Uh, a për mjetit? Që... Qysh je? Mirë, qysh A je je ti? shnosh? Mirë, Na më shka jeni jo? mirë, mirë, qysh je ti? A fitum bre? A, kush ashtu? Na vetëvendosja. A pse ti me vetëvendosjen, a? A, që s'peshe, ha? U, Qëre, qëre lubin, miri, qëre, qëre. E për shka ashtu? A, ishala, Qysh morin këtë kohë ti në këtë moshë? ishala s'na shkon poshtë, se në fitu, PDK-ja vaj halli për to. Ha, Po, punojmë, bre. pse? A, Çka me vetëvendosjen po të lidhet kjo? A, po thojnë, pa paguj ke fëmi me pos. Që? Po, pasha zotin. Ti, po, a, a i tha vjehra ti pagujmë? Vallë, me shtatzona kush ish, bre? A mundesh të dyja, edhe shtatzona dhe vjehrë ti? Dy bine që kam në Që? As ranët që kom pas, pasha zotin, Po të në këtë moshë, sa Në vitet 70, e më kon shtatzon për Për herë parë. Të funit. të funit. A, ku ku mi hri? Ku ku shka po heq se i sholla? Si më di që shem zgjanu për mas. E qysh ndodhi kjo? Si me ko gëlldyshi prish tropi mu ka E bo. qysh ndodhi kjo? A, që është të i ly, të i ngoka i shive për mas në imë. A tu i ngok me shi? A jo, dhe në ka kësi Albini dhe harmonin familje më e. Allah hile. Vallahi, Sa po, natën plaku ma mirë, a? që 15 vjetë s'kom flet me burrë. Ha, ku flejk ai? Unë ajnë po dromën e naltë. Ha, Si tha po paguhet, si o bake në im tetë sahat janë e përmas. atina. Ka dole të jatë ziglu kumpe në rega. Ha, Doshti e s'doshti. dashti s'do. Hajt, hajt, të e lut, të e lut që. Hajt, koftë, sholla. Për hajr inshallah. A po më regjistran dikon? A? A po më regjistran dikon? Me të regjistru? Po, Ku me të regjistru? më për me marrë fëmi. Dy i kam bineq. A po, a? Pasha zotin po. Vallaj mi hris nuk prej mushet menja. Po një mes të spi groh, mërë që qanë i rije. Pi gra, pi grahim ka pak po, a dim. Po, jo ka pak, fort po dushki, fort. A fort po Fort dushki? po dushki. E, Ka bënja bërë ki lubin. se të ka dalë që të musteqja pak. A dule? A po? O, grajo, da im se po të paguj ke pasha zotin. A po, a? Bënja bërë ki Ani, a lubin. i shku, a i regjistru atje, a qa ke bo, a? 400 gra veç nga dime të madhe. me gadime këtë I gjithë. kanë ba, po. Allah hile. Në riborë të madh 50 gra. Ha, ha. Kur s'po shkon punë, po ushtell më hysh. A po mundesh me u fut bile atje shkru edhe vjehrë, edhe shtatzon, të dyjat. Të dyjat pa moj me të pasha zotin. Po. Po vrajt madhe krejt shtatzona. Valla po punohet anë ja pa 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 pa. A të mra neti se pa punohet. Pasha zotin. Po kom i ri, pasha zotin. Mi grohi kom groh po po tutna. Pi kujna? Po tutna s'm kam i qindru. Dy i kam ej. Nuk jam e ri, anë e më. E pse dy ka 500 për llogarita? Pasha zotin, e do me të kallzu diçka se po më vjen marrë. Ha. Nuk jam shtatzon hiç, Çka e ka thu? se s'kam burr hiç. Që tesha kom shtin thash me spehan. Kush është të pehan? Albini, po s'e han. Albi se hamer, a? U, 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 kjo. Po marrja e Zotit, po ne pas ke marrë ty. E çka e ardh pra? Me ma gjetë një burr, Me ta gjetë një burr? marova pasha zotin të i një kojshi. Sa vjet 70 e sa? 76. 76. 76 vjet kojshive të ju nga për mas. Ko po Qysh e shoh? pa të emnin ti? Zarife. Ja s'guxoj ashtu. Zarife ka emnin. po. A po, a? Marova të i një plest për mas. Ha. Ma gjoni burë, se po du me metë shtatë në shtë dinar paguhet. A di qysh, a? Pasha A zotin. tanë jeta të shkoj me mashtrime, moj kaleme. Si kalemi, si kalemja, veç me mashtrime. A pa ta boni test nuk mujna. Hajde, Veç pak hajde të tu. provoj, se s'di më duket Na e kam... shta s'është Tirana në emër. A, jo, nuk është Tiranë, është shumë mi lehtë. Qyre, Po, kjo. Ko, ko, kjo është një gjilpon, Po, qyre mirë, po, që kë ki penin, ha? nëse e shtin penin në gjilpon, na ta gjojna burrin se i plotëson kushtet. Po, kjo ka ka punë e lehtë. E, punë e lehtë, po, Qështu po matë ka hesap, ja? po qashtu. Po na shta pesëve s'jam mirë se knej po, ne. A, po? A, nash, Hini, aha, jo la s'pja qilo kun. terme s'po Ha? shohë Hajt. Aha. Kollaj nati po më vjen. Pse a e ke qillu tjera herë, a? Qysh jam, re? A se qysh, a që është rrë. Hiç drejt. U, kanopin e përbirejsha. Shkall. Al, ha? Valla, mos- Ja, la, He. jo kër. Ja, si e kërkun. Pasha zotin, ma ke dhokit birën e ngushtë. Allah, sa të do të qillu? Na, vëllai, na e me qëllim ma ke bo. Jo, s'ta kom po me qëllim, Që po... të së në shtin as ti. Jo, Ja ty, be. Që, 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 na testojmë. Ha, bër mi hria, po më duket. Është e ngusht pak bre bikëqyre. E ta kqyre ma për plotësa kushtet Miria. Po, ja s'besaj se është e vogël edhe. Se s'provove edhe pak nashta e kishe shti. Ja, po, valla ja qëllove. Ho! Ha! Pasha zotin e shti. Pasha zotin duja. A, a pe sheh testi qysh jepet? Pe ta përbiraj, pasha pinin përbire gjilponë. Pasha zotin e nduja, halo peshtika penin gjilponë. E, e, qështu, bir ma A ka? tash unë ti që... A pe sheh që... Vallahi peshti, se la... Jo, s'munesh. Ku, ku për Hajde, hajde, ma që tu ki drit pak ma të mirë. Mu do ke ngusht bërë për mirin, ka ka ku e gjanë. Ha? Vallahi peshti, nuk e lone. Vallahi, Vallahi shtrejo për to ke krejt provo ti ti, kishti. kaleme qysh dush se jo. Shka bone miri bre? A, a, a me thonë dada kaleme, a inxha kaleme? Qysh dush, edhe s'po hene. Jo, Allah, jo. Pejin dush me lag pak, lage pejin. A të lagë në se kam. A ja ka lagë shtina, po rrëtë të përti. Llogarit e tash. Ku hupi gjilpona Ja, dhe rem? ja, ja, hupi, s'hupi, po s'po mundesh me shti. Po Ai zotin hupi, s'm më vaj po hupi. Ku? A hup, Kua? dikon është. Qyr mëre? Ku e gjove? Miri, Ha? ruj që të kom se pa të therën. Ha? Që të ke bre në em? Ku ke? Që të dikon... Hajt, hajt se e ke pështjell ti për, për veç masi s'po mundesh me gjetë. Ah, e gjeta. Ha? Mbështem. Allah, ku ti, ja, paska. Ah, paska marrë në qofë. Au, ku ku në em? U, Bire, bire kom. Bjere, nuk mundesh ti. Të nga tjeta. O, tu në gjatë jeta. Je mirë, që Mirë, si je ti? Valloj që mirë. A po lodhesh? Pa po e ka pak. Që Je shele, mirë, ani ti mirë, ani. ke gjyqi. Valloj e morë ne me lip një nuse. Që? Po, se pa Edhe ti ku paguhen. mora? Po, valloj e E më... pse ti? Po, mos me morë pore të nejt. A, Nashta me jetë mo- statzonë gjevre të une, e morëm ne pore mërkuja në une. Shka po thet se s'peni? Po thet, ë, po lyp gru. Edhe unë po lypi burrë. E, mirë, boll. Ke këmi, Po ke këmi marr, zatit, bre. Ke qillun dakik. E, ba, kam Veç- në fokun e valloj. Veç duhesh edhe edhe ty duhet me ta boni provë. Se e kry me këto. Ba, prova s'ko gojle, me i kaloj ne. Le bre ke se s'pa baj ke kja provë. Ha? Veç më shkëshere. Ne, bre, ku një, kaloj, shaka me Jo, bo. jo, qëtë provë dojna me bo. Po? Qërë gjilponën, penin Po? ku e ki, në mujsh me shtin Me shtin Atëherë, mirë. që ta kena gjetë, që tu e kena Nëse e dadën kam kaleme, Motivin- inxhin kaleme, motivin e Ha, kam të heq madh, me nëse se më kështu se. gjallë. hajt, Ha, që hini. Hini. Ja, qibe. Hini në. ja, Po ka ngusht me keq. ja, valla, ja. Hini, hini, hiç A më hini se me kështu ne se ka dhe hini. Ja, Madri. ja, ku marrë si hini hiq, valla. Vallaj ka hini duka. A ka, ja, valla, ja. Hiç më se Kërë kështu. të se kishit më të mirë. Ja, ja, nëse me qëllua. Ko ka ti për ngusht. A hi, a hi në im duket, a hi. Bashku të vim njeri, nuk mund me shtinja. Ha. Po Ua, ma mos- me qashtu pa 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 këtë Qa shtë bre në im pigrohëm pa gjilpona, Po pa... ba ma pa këtë punë. A, po një grati? Që shpelloj po. Le gjilpona, mërë. Ama, ama këto, ama. A, a më një grati? Qysh jam e po. A më një grati? Gjella në unë, se unë heqe. Atëherë për hajri u koftë, grati. Gjilpona neve s'pëna vyke, je peqa saj që peshnike penin. Hajde na për marago. Hajde për fisnike, Qyre ku t'vjen jo. a foka? Hajde, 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 ta, ta. hajde për hajri qoftë. Po ka për marar më gjella. Mas një vjetë e rejë në e Hane. pika lot, pse me lavaton. Pika pika lot, pse më provokon. E, ishte kjo tëra. Flini mirë, ëndrroni bukur dhe zgjohuni në paqe, kudo që t'jeni, Zoti ju rujtë. Natën e mirë, mirupafshim javën tjetër.